Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Do keni lek si me magji, ja 3 gjëra që duhet të mbani në portofol për më shumë lek. Sipas Feng Shui, portofoli duhet të jetë gjithmonë i rregullt në mënyrë që energjia e parave të jetë e favorshme. Prandaj, të gjitha gjërat e panevojshme duhet që të hiqen nga portofoli juaj dhe të lihet në vend tjetër për disa gjëra të tjera të cilat besohen se shumë fishojnë bollëku në portofolin tuaj. Kartë monedha mund të jetë ndonjë valutë huaj e cila ju kujton një udhëtim të këndshëm apo një kartë monedhë që keni marrë nga një person i dashur. Mund të jenë gjithashtu paratë të cilat ju i keni kursyer dhe më pas t'i përdorni si një simbol për të përmirësuar financat tuaja. Është mjaft e rëndësishme që kjo kartë monedhë të ketë një vlerë të veçantë për ju, jo materiale, por për t'ju lidhur me diçka tepër pozitive. Tërfili me 4 fletë. Mund të mbani një tërfil në portofolin tuaj, që të zjas sa më shumë vendoseni në një copë letre dhe mbajini si hajmali. Metoda kineze të Feng Shui quhen edhe monedha Qing dhe për të funksionuar duhet të lidhen një grup prej 3, 6 ose 9 monedhash me fije të kuqe. Përveç tërheqjes së bollëkut, këto monedha konsiderohen si një amulet për lumturinë dhe mirëqenien tuaj të përgjithshme. Shumë prej tyre varen në shtëpi, zyra, makinë apo mund t'i mbani edhe në portofolin tuaj. Nga ana tjetër, dafina është konsideruar si një bim e shenjtë për mijëra vjet. Edhe përveç efekteve shëndetësore, ajo ka edhe përdorime të tjera. Ndoshta ju nuk e dini, por gjetja e dafinës konsiderohet si një hajmali e fuqishme. Kjo pasi besohet se lidhet me mirëqenien financiare dhe gjithashtu me tërheqjen e parave. Për të pasur gjithmonë para në portofolin tuaj, ju duhet që të vendosni një gjethe të vogël dafine në të në një xhep të fshehtë. Kjo do të tërheqë kartë monedha të reja. Vendosni një gjethe dafine në vendin ku ju mbani para. Ky ritual do të ndihmojë në përshpejtimin e rritjes së pasurisë. Nëse do të shkoni në një takim të rëndësishëm dhe veçanërisht në atë i cili ka të bëjë me financat tuaja, duhet patjetër ta mbani në dorë ose në rastin më të keq në ditar një gjethe dafine aromatike. Kjo do t'ju jap besim dhe njëkohësisht do t'ju sjellë lumturi. Kur hëna është e re, shkruani një dëshirë në gjethen e dafinës dhe përpiquni që të mos e dëmtoni atë me atë rast. Vendoseni këtë fletë në një vend të fshehur me para dhe kur hëna të jetë e plot, digjeni atë. Hidheni hirin jashtë dhe prisni që ëndrat tuaja të realizohen së shpejti. Kur të mbushet hëna, skuqeni gjethet e dafinës në një tigan me zjarr të ulët. Për të rritur aromën, këshillohet që gjethet ju t'i spërkatni me pak vaj ulliri shumë lehtë. Kur përgatitja e tiganit të fillojë dhe të lëshojë aromë, fikeni sobën dhe lëreni më pas erën që të hyjë në të gjitha dhomat e shtëpisë suaj. Për ditë ankoheni për paratë, për portofolin që zbrazet, që sapo e keni marrë dhe rrogën. Me sa duket ditët e sotme, shpenzimet janë të larta dhe të ardhurat janë shumë të ulta. Por, a e keni menduar ndonjëherë që shumë gjëra kanë lidhje dhe me fatin? Mos valle ka fajin ngjyra e portofolit që asnjë monedhë nuk dëshiron të qëndrojë brenda. Feng Shui na tregon për lidhjen e cila ekziston midis tij dhe portofolit dhe sidomos me ngjyrën e tij. Rritja e pasurisë dhe portofoli i ri. Ndryshimi i portofolit është një nga metodat për të rritur fatin në para. Pasuria banon më mirë në një portofol të ri se sa në një portofol të vjetër, sipas Feng Shuit, kështu që mos prisni më për blini një të ri.
Forma, dizenjimi apo marka nuk kanë as pak rëndësi. Hapi i dytë është se ngjyra e rekomanduar nga Feng Shui është ngjyrari e verdhë, rozë e ndezur, e bardhë, e zezë dhe bezh. Sidomos, ngjyra e artë ka një fuqi të jashtëzakonshme për të tërhequr lekët në portofol. Këtu ka një sekret, kjo ngjyrë nuk rekomandohet as pak për ata të cilët luajnë lojëra fati dhe që synojnë të bëhen të pasur shumë shpejt. Portofoli mund të mos jetë i gjithë i artë, por ai mund të jetë i zbukuruar me këtë ngjyrë ose mundet gjithashtu që të ketë edhe një haj mali. Sipas ekspertëve, portofoli ngjyrë rozë e ndezur rekomandohet kryesisht për femrat. Kjo ngjyrë pikërisht i bën lekët që të shtohen sidomos për të arritur pikë synime të cilat i bëjnë ëndrat tuaja që të realizohen gjithmonë në zhvillimin ekonomik. Përveç asaj, ajo përmirëson marrëdhëniet me njerëzit dhe sjell fat në dashuri. Kjo gjë vlen edhe për rrobat, nëse keni veshur diçka në këtë ngjyrë, atëherë fati në dashuri do t'ju rritet. Thonë se për ngjyrën e verdhë e cila influencon hilet me parat, ajo do të shërbejë për të sjellë para në portofolin tuaj, por ama gjithmonë është thënë që ajo çfarë rrit fatin në portofol është pikërisht kjo ngjyrë. E keqja është se këtu fuqia për të futur lekët në portofol është po aq e madhe me fuqinë për t'i nxjerrë ato nga portofoli. Ka edhe një truk tjetër të cilin mund ta miksosh ngjyrën e verdhë me një ngjyrë toke, për shembull kafe e errët. Energjia vitale e tokës sjell stabilitet dhe pengon largimin e lekëve. Ngjyra për të tërhequr dhe ngjyra për të kursyer para. Për sa i përket fuqisë së ngjyrës, ngjyra e verdhë ose artë kanë fuqinë për të tërhequr para dhe ngjyra e zezë ka fuqinë për t'i bllokuar lekët në portofol. Dihet që ngjyra e zezë ka fuqinë për të thithur energjinë diellore dhe për këtë arsye, në Feng Shui është më e fuqishmja për të rritur fatin në lek, por ajo i bllokon lekët në portofol dhe ndihmon as pak tek njerëzit të cilët duan t'i investojnë ato. U përshtatet njerëzve të cilët nuk kanë nevojë për fat, sepse kanë atë me bollok. Ngjyra e cila nuk duhet asnjëherë është e kuqe dhe blu. Ngjyra e kuqe ka energjinë e fortë të zjarrit dhe ajo djeg jo vetëm diçka të mirë që mund të vijë, por edhe fatin e lindur që mund të keni. Gjithashtu portofoli duhet të mbahet larg kuzhinës apo larg xhakut, zjarrit të ndezur. Ngjyra blu është ngjyra e ujit, si edhe uji që kullon ashtu edhe parat do të ikin. Portofolin mbajini gjithmonë të rregullt pa fatura të panevojshme. Duke mbajtur të rregullt ju rrisni fatin në lek sepse lekët nuk vijnë asnjëherë në një portofol rrëmuj. Mos mbani shumë karta, maksimumi 2 karta. Lekët duan një vend të qetë dhe fiks. Një vend i errët në pozicionin verior është shumë i përshtatshëm sipas Feng Shuit. Është mirë që ta vendosni atë aty sa herë që nuk e përdorni më. Asnjëherë nuk duhet që të mbahet në çantë ose qese sepse çanta shërben për të dalë jashtë, ashtu edhe leku ka për të dalë jashtë gjithmonë. Sa po ktheheni në shtëpi, e mira është që ta nxirrni nga çanta dhe ta poziciononi siç ju këshilluam më parë. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.
Këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë bestytnitë tuaja, prandaj jeni të lirë nëse dëshironi t'i praktikoni.